administrative Gur i Zi. Për përballimin e kësaj situate, që nga data 5 mars e vitit 2018, forcat e armatosura dhe policia e shtetit janë në terren duke suportuar dhe duke ndihmuar çdo individ dhe çdo banor të zonës në lidhje me përballimin e kësaj situate. Janë të angazhuar rreth 373 forca të forcave të armatosura me 73 mjete të kalueshmërisë së lartë vetëm nga forcat e armatosura Ministria e Mbrojtjes. Sikurse nga policia e shtetit, mbi 150 forca janë të angazhuar në terren me mjetet e duhura, qoftë të transport të kalueshmërisë së lartë, ashtu dhe të lëvizjes në ujë. Ministria e Mbrojtjes ka suportuar dhe ka ndihmuar nëpërmjet emergjencave civile banorët e zonës me ushqim, ujë të pishëm dhe 70 ton ushqime për bakti. Sikurse kam theksuar dhe në vizitet e mia në qark, që për fillimet e situatës së përmbytjes, menaxhimi i kësaj situate sigurisht ka nevojë për një bashkërendim të gjerë të gjithë ministrive, autoriteteve qendrore dhe autoriteteve vendore. Për këtë arsye, kam thirrur sot me datë 21 mars dhe Komitetin e Koordinimit të Emergjencave Civile dhe të Krizave, pasi e vlerësoj që ka nevojë të intensifikojmë përpjekjet për të menaxhuar më së miri një situatë të tillë. Në mbledhjen e sotshme, diskutuam situatën dhe përcaktuam kapacitetet njerëzore dhe logjistike të tjera në shtesë dhe në ndihmë të zonave të përmbytura, krahas atyre të alokuara tashmë në këtë zonë. Vendosëm të shtoj furnizimet me bazë ushqimore për banorët, ujë të pishëm për banorët, edhe pse në disa zona ujë i pishëm dhe ujësjellësi funksionon, rekomandojmë që në këtë periull të mos përdoret ujë i ujësjellësit. Do shtojmë forcat në teren me qëllim monitorimin e situatës dhe në asistencë të shtuar të banorëve dhe të gjithë zonës së prekur. Sigurisht jemi në një fazë që po përballon